Shokë dhe shoqe, ndërpresim rrjedhën e programacioneve tona, pasi do të kemi një break in news. Do të lidhemi nga zona e konfliktit me korespondentin ton, shokun Ismet. Përshëndetje shoku Ismet. Po, mirëmbrëma Zjarr Televizion. Ju flas këtu nga zona e konfliktit, ku siç e shikoni pasojat janë të dukshme, shkatrimi është i dukshëm. Si paraqitet situata aty? Duhet të themi të vërtetën që është situatë mjaft e vështirë. Duhet ju them që sot mbase duket dielli, ka dalë dielli, por kjo duhet të ketë ndihmuar paksa ata banorë të shkretë të cilët u detyruan të braktisin shtëpitë e tyre dhe të marrin rrugët për të shkuar sa më larg konfliktit. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Dëgjohet një shpërthim, ndjehemi mjaft të rrezikuar, themi të vërtetën, sepse dëgjohen shpërthime. Ja, shikojini edhe ju, mendoj se kamera ju pasqyron edhe realitetin se si është. Është gjendje me të vërtetë e vështirë, të kputet shpirti kur shikon njerëzit, civilët që janë në këtë gjendje, në këtë katastrofë. Shoku Ismet, është një katastrofë humanitare. Shoku Ismet, a duken bombarduesit e rusë që aty? Avionet rus? Falë. Nuk e di që punë kanë rusët këtu. Pa, a ndodheni në Kiev, në Ukrajinë? Po jo më vla, ne jemi të 5 maji, aty ku zhvillohet konflikti mes banorve dhe bashkisë së Tiranës dhe shtetit shqiptar, ku do të kalojë rruga. Kja është shtëpia e shkatëruara të banorve të 5 maji. Atëherë është vetë vërtet që janë flasin të njëjtën gjuhë banorët, do të thonë këtu, po prap ka konflikt. Atëherë rroft 1 maj, rroft 5 maj, rroft qeveria. Ishim me shokun Ismet nga konflikti Rusi-Ukrainë, më falni, nga lagja 5 maj. Bashk, natën e mirë.